Kë është Prishtina si që është identik si Kemali. Të paktën kështu i thotë shoqëria. I riu nga Prishtina, 22 vjeçari Faik Sulejmani është figura e cila po tërheq vëmendjen e të gjithëve me ngjashmërinë që ka me artistin turk Kemalin. Ngjashmëria e tij me këtë artist nuk është vetëm në dukje, por edhe në stilin dhe mimikat e tij. Një gjë të tillë të paktën ja thon të gjithë ata që rinë me të. Faik Sulejmani ka marrë pjesë në disa videoklipe të këngëtarëve të njohura siç është Arta Bajrami dhe të tjerë.